Nga ana tjetër, Serbia është në një moment të vështirë në politikën e jashtme, sepse po i ushtrohet shumë presion, edhe ditë e fundit ka patur një presion që është ushtruar ndaj Serbisë që të mbajë linjën e Bashkimit Evropian dhe të vendosë sanksionet ndaj Rusisë. Apo e shfrytëzon Kosova sa duhet këtë moment të rëndësishëm ku Serbisë është duke i ushtruar presion nga faktori ndërkombëtar dhe a duhet që Kosova në këtë moment ku Serbia gjendet ngushtë të lëshojë pejë për Serbinë? Jo, absolutisht që është Kosova nuk e ka shfryzuar që nga marja e saj pushtetin nga kjo qeveri Kosova për asnjë moment nuk e ka shfrytëzu pozitën që Serbia ka qenë në raport me Bashkimin Evropian. Ne e dim që shumë pak para në këtë muaj më duket Serbia ka nëshku edhe një marrëveshje me Rusinë në kohën kur ne dim gjithë se Rusia po bllokohet nga të gjitha shtetet edhe nga Amerika dhe nga të gjitha shtetet evropiane për shkak të luftës me Ukrainën, ndërkohë për shkak të politikës së dobët jashtë me Çekim, Kosova nuk e ka shfrytzu dhe as nuk po arrin ta shfrytzoj dhe as nuk po arrin ta kuptoj që ka momentin për me shfrytzu.